Nuk ka fëmijë të asaj periudhe që të mos e ketë parë Tomka dhe shokut e tij. Ky është një film që ka lënë memori, ka lënë, domethënë, jam i sigurt tek brezat. Është filmi Tomka dhe shokët e tij. Ktu kam ka qenë filmi i tretë i ky. Në rolin e Gzimit, këtu jemi ke pjesa e Vallës. Vale, po. Ju po kërceni, ju kanë zënë fushën gjermanët ju. Po. Dhe është, e kujton si është kënga? O fashist gjerman, ju jeni hajdut. Ka qenë ndonë tokën që ne kishim juve në Ezu, fushën që ne kishim juve në Ezu. Se tani të shkon mendja te toka, jo te fusha. Edhe janë toka shumë të lakmuara ose janë buzëdit. Problemi ishte në atë kohë që urdhë më falë. Jo, momenti valës, do më nësi... Valëja po, tashin në mbledhë Teta Gjano, Teta Gjano, dhe në gjithë ashtu e quen. Teta Gjano. Në mbledhë Teta Gjano, thot, o, shiko, tashin do bëjmë kemi a pjesë me valën, po, tashin njëri nga ju, di ndo i gjërë dhe më thëmë për valën, se, apo të marrë një nga këta të ansamblit, atë, nga këto të rrethit beratit, të mitë të ty mësojnë dy gjëra. O, u thaj, ne, ata, u thaj, më usë dhja zjo, edhe jone, asme, më usë dhja Ta Gjano, ta shumë ljaj, unë hasha kam qenë sa nga ato, si boqe, pisha, shumë ljaj, i kam pasun tjere, i thuja rria dhikë stikat. Rria gjithet me atër, më atër, hasha në të... O, ta Gjano, ta shumë, po, di unë të kërcej. Që di ti më kërcej, që ku di në shneti? Fakt, vërtet dhja, sepse dy vjetë për para, me Gjagjajnë tim, i cili në atëko angazhojë me këto festivalet e majtë, më kishe marrë dikur në një nga to ansamblet e rrethëve, si djali shkallë, isha bërë më mërata, si mi i shkathët, dhe kërceva atje. Dhe kisha mësuar disa lëvizje në disa lëvizje këshu. Në vale. I thash, dëgjoj, i thash. Shumë bukur. Dëgjoj, i thash. Ti e neja, thash, në kramë këtu, thash, do. Gjë e parë të rotullojmë këtej, një herë këtej, do kapim tokën dyre me këmbë, se ata lebrit e vejgjën, bëja koreografin, dhe s'pa gjë e fjallin në gjurë. Gjamë vëse ata dhe akorë, thash, shumë, më regullë, e fiksuat, dhe po, thash, putëm në i qatër, nga të qatër të ushtris, aty, bëm një dy prova, edhe eci në shdo gjë, eci në barë, dhe vërre dorit një valë shumë e bukur, plus kënga e cila një varg thoshe njëri, një varg thoshe tjetë, një varg edhe atë e sa ju aty në moment, vargun Herionit dy fjalë, Putoja dy fjalë, Enea dy fjalë, edhe dorit të gjithë dhe e bëmë. Pra e kryuam.